Faleminderit, e nderuar kryetare! Teksa po presim deputetët e partive opozitare që të vijnë në këtë seancë, kërkova fjalën me mirëkuptim, megjithëse e di që në këtë seancë do të duhej të kishte votim dhe jo diskutim apo fjalë. Mirëpo, vetëm për ta ritheksuar dhe për ta vënë theksin, pra edhe një herë tek ulëset e thata që janë të këtyre deputetëve. Deputeti në këtë rast si funksion është delegat i deleguar, përfaqësues i popullit. Përpara edhe ju kanë thënë “delegatë”, sepse ideja është që nuk i zë një milion votues të gjithë në një sallë që të marrin vendime. Prandaj, qytetarët edhe votojnë për deputetët, në mënyrë që ata deputetë të vijnë në këtë Kuvend dhe t'i përfaqësojnë ata votues. Në ditën më të rëndësishme, kur deputetët, të cilët kanë marrë besimin e qytetarëve, pra deputetët e opozitës, dhe do të duhej të ishin këtu që ta përçonin atë besim, nuk i kemi. Ulëset e tyre janë të thata dhe ata nuk e përfaqësojnë qytetarin, i cili i ka votuar. Pra, të gjithë ju qytetarë që keni dhënë votën për ata deputetë, e të cilët sot nuk po ju përfaqësojnë me mungesën këtu, duke sabotuar Republikën e Kosovës dhe duke e çuar vendin në zgjedhjet e evitueshme dhe të panevojshme, sepse sapo kemi pasur zgjedhje. Pra, të gjithë ju duhet t'i pyesni ata, sidomos tash, nëse po shkojmë në zgjedhje dhe ata vijnë e përsëri jua kërkojnë votën, t'i pyesni pse të ju votojnë juve. Nëse ata deputetë, pra nuk po ju përfaqësojnë juve, qytetarë të dashur. Cila është arsyeja pse ata duhet të vijnë përsëri të kërkojnë votë, e ju përsëri t'i votoni këta? Nëse këta po e bojkotojnë Kuvendin e po e sabotojnë Republikën, duke e detyruar vendin të shkojë edhe një herë në zgjedhje, sepse kanë vendosur që të mos respektohet vullneti i popullit i zgjedhjeve të sapombajtura, pra në dhjetor të vitit të kaluar, atëherë do të duhej ta kishin edhe përgjigjen e juaj. Kur po është për të bërë mirë e për t'ju përfaqësuar juve, nuk i kemi sot këtu. Para pak ditësh, para dy ditësh, ishte seanca për rishikimin e buxhetit. Një seancë ku do të duhej pra jo vetëm me shumicë të thjeshtë të votohej buxheti, por për shkak të procedurave, pra duhej edhe tejkalimi i afateve procedurale. Sepse, nëse jemi të ballafaquar me një afat si ky sot, pra që sonte në mesnatë përfundon afati për zgjedhjen e presidentit dhe nëse nuk kemi zgjedhje të suksesshme, Kuvendi shpërndahet. Pra, s'ka më Kuvend që mund të marrë vendim për rishikim të buxhetit. Pra, kërkoheshin 2/3 e deputetëve prezentë, në mënyrë që të përshpejtohej afati dhe rishikimi i buxhetit të trajtohej me procedurë të përshpejtuar. Ai rishikim i buxhetit parashihte 122 milionë euro shtesë, pra që t'i shtoheshin pakos për përballje me inflacion, e cila në tërësi kap vlerën 200 milionë euro. Pra, ishin 200 milionë euro të dedikuara për t'ju mbështetur juve, qytetarë të nderuar, nëpër situatat dhe barrën e rëndë që e keni si pasojë e krizave dhe tronditjeve të jashtme që po i kemi në vazhdimësi. Për këtë temë madje ka pasur edhe debat në këtë Kuvend. Kanë qenë vetë deputetët e opozitës që kanë ftuar debat dhe kanë kërkuar që Qeveria të ndërhyjë me masa mbështetëse për t'i mbështetur qytetarët. Dhe, çfarë ndodhi atë ditë? Pra, kur pritej që një gjë e tillë të mos pengohej, pra rishikimi i buxhetit të mundësohej të hynte me procedurë të përshpejtuar, të votohej pakoja për përballje me inflacion, në mënyrë që Qeveria t'i kishte duart e lira për t'i mbështetur qytetarët. Atë ditë, pra kur është fjala për t'i penguar masat në mbështetje të qytetarëve, i keni parë të gjithë deputetët e opozitës kanë qenë këtu. Të gjithë, madje edhe Lista serbe ishte mobilizuar gjatë tërë ditës kanë ndejtur këtu, në mënyrë që kur të vijë puna të votohet për përshpejtim të procedurës, e që duheshin 2/3 e deputetëve, ata të votojnë kundër edhe ta bllokojnë procedimin tutje të rishikimit të buxhetit. Prandaj, edhe një herë të gjithë qytetarët duhet ta shohin këtë seancë sonte, e po besoj janë duke e përcjellë, sepse është seancë vendimtare ku përcaktohet fati i Republikës se si shkon tutje. Pra, a po respektohet vullneti qytetar i dalë nga zgjedhjet e lira i 28 dhjetorit? apo po merret peng fati i Republikës dhe kësisoj, pra po detyrohet vendi për shkak të procedurës dhe për shkak të bojkotit, pra detyrës që nuk po e kryejnë përfaqësuesit e juaj, të cilët i keni votuar, vendi detyrohet të shkojë edhe një herë në zgjedhje dhe le që s'mund t'u ndihmohet qytetarëve, se pakon mbështetëse e bllokuar, por do të ketë kosto shtesë së paku 10 milionë euro për zgjedhjet e reja, e do të ketë kosto shumë më të madhe shtesë si pasojë e mosfunksionimit të Kuvendit, e si pasojë e mosmiratimit të reformave që parashihen me Planin e Rritjes. Ju e dini sa zhurmë është bërë për ta miratuar Planin e Rritjes së Bashkimit Evropian? 882 milionë euro. Dhe shumë mirë e shumë faleminderit edhe deputetëve të opozitës që e votuan Planin e Rritjes, e ratifikuan, sepse nevojiteshin 2/3 e votave. Mirëpo, ai ka qenë vetëm hapi i parë. Ato 882 milionë euro janë të gjitha të lidhura me reforma të caktuara. Pra, është një plan i reformave, të cilat duhet të arrihen, pra të miratohen në Kuvend njëra pas tjetrës, pra ligje të caktuara, e të cilat nëse nuk miratohen, një pjesë e tyre, pra kanë afat skadence deri në qershor, humbin ato para. Pra, nëse nuk kemi Kuvend në muajin qershor, pra në muajin maj dhe qershor, kur këto ligje e këto reforma do të duhej të miratoheshin e që janë të parapara në atë listën e Planit të Rritjes, ato para do të humbin. Pra, kot është ratifikuar marrëveshja e Planit të Rritjes me Bashkimin Evropian. E kotë është. Pra, ato para nuk mund të materializohen dhe Republika nuk mund t'i përfitojë, Republika e Kosovës, sepse reformat të cilat janë të parapara për të na i sjellë ato para, nuk mund të miratohen nga ky Kuvend nëse ky Kuvend shpërndahet dhe vendi shkon në zgjedhje. Pra, kostoja është shumëfish më e madhe. E kush e bën? Pra, kush e paguan këtë kosto? E paguajnë qytetarët. E krejt kjo është pasojë e papërgjegjshmërisë totale të deputetëve opozitarë, të cilët pra po vazhdojmë t'i shohim që ulëset i kanë të thata dhe nuk po e respektojnë vullnetin as të votuesve të tyre. Pra, votuesit pse kanë arsye të votojnë dikë i cili nuk vjen ta kryejë punën e vet? Cila është arsyeja?